Të nderuar shikues, përshëndetje. Jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në minutat në vazhdim do të njohim me informacionet kryesore të ditës. Me ndërime të larta shtetërore, është pritur ish komandanti suprem i NATO-s në Evropë, generali amerikan Wesley Clark, i cili po qëndron për vizitë në vendin tonë. Miku i madh i shqiptarëve, pas takimit me ministrin e mbrojtjes Armand Mehaj, tha se është i impresionuar me demokracinë gjatë këtyre viteve në Kosovë. Ndërsa Mejaj e ka informuar generalin me të arriturat e Ministrisë Mbrojtjes dhe të PSK-s. Gjatë ditës, Clark do të takohet edhe me krerët më të lartë të shtetit. Kumtur që të kthehem në Kosovë, kjo është hera parë që kam patur për të vizituar Ministrinë e Punëve e Mbrojtjes dhe jam impresionuar. E kam parë gjatë viteve, zhvillimin e Kosovës është një zhvillim në liri, në demokraci dhe shpresoj që do të ketë edhe prosperitet ekonomik për popullin e Kosovës. Njerëzit e Kosovës janë shembull i madh për botën, për vendosjen, punën dhe për të shërbyer në demokraci. Kjo do të thotë se çfarë mund të bëjnë ata për vendin e tyre. General Clark ka rolin kyç vendim edhe vendimtar në shërimin e Kosovës dhe lirinë tonë, lirinë e kombit, lirinë e Kosovës. E informova generalin Clark për të arritur e Kosovës dhe Ministrisë Mbrojtjes edhe FSK-s. I tregova general Clarkit se që FSK-ja ka bërë arritjet e mdhaja dhe po zhvillohet në një forcë moderne dhe ndërveprusve me forcat e tjera të shteteve e NATO-s. FSK-ja ka synimin primar, integrimin e NATO dhe dregimin jashtë vendit në mbrojtje të paqes dhe sigurisë në botë, si edhe njëtova General Clark me punën e Ministrinë Mbrojtjes në drejtimin e NATO-s. Sot në Bruxelles pritet të takohen pala kosovare dhe ajo serbe me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, i cili do të shërbej për të përgatitur takimin e ri ndërmjet Kurtit dhe Vučić që pritet të mbahet në fund të muajit korrik. Takimi i sotëm nuk do të jetë në nivelin të lartë politik, por në të do të marrin pjesë nga Kosova zëvendës kryeministri Besnik Bislimi, ndërsa pala serbe do të jetë udhëhequr nga Petar Petković. Takimi i sotëm do të jetë i pari prej takimit që zhvilluan me datën 15 qershor, kryeministri Kurti dhe presidenti Vučić. Më herët takimet të tilla quheshin takimet e nivelit teknik, por tani në BE pohojnë se të gjitha takimet janë të karakterit politik. Për marrëveshjen e 4 shtatorit të arritur në Washington mes Kosovës dhe Serbisë është duke u diskutuar aktualisht në kuvendin e Kosovës. Ish-kryeministri Abdullah Hoti, i cili edhe kishte nënshkruar këtë marrëveshje, në fjalën e tij tha se kjo është një ndërmarrëveshje të më të rëndësishme të Kosovës. Por më tepër, Hoti ka ftuar deputetët që pas debatit lidhur me zbatimin e kësaj marrëveshje të miratohet një rezolutë që sipas tij do të ndihmonte qeverin për zbatimin e marrëveshjes. Ne kemi thyë izolimin ndërkombëtar që kishtë ndodhur Kosovës. Si kryeministër në atë kohë e kam informu kuvendin me datë 23 qershor 2020 për orientimin e qeverisë për të nënshkruar këtë marrëveshje. Dhe duke qenë se sponsorizohet drejt për drejt nga shtëpia Bardh edhe nga presidenti Amerikan, vlerësohej se një marrëveshje ekonomike do të shtynte dy vendet më lehtë drejt marrëveshjes finale. Prandaj mbi këtë çasje është arritur marrëveshja në shtëpinë e Bardh. Ju sot kur kërkoni përgjigje për zotimet e nënshkruara nga ana juaj në kohën e ish administratës amerikane, është e rëndësishme gjithashtu të kuptoni se ato zotime të cilat ju i keni nënshkru nuk janë zotime homogjene. Nuk ka një trajtshmëri në temat, si që thatë normalizimi ekonomik. Aty ka aq shumë i lloj-llojshmëri dhe aq shumë procese preken për të cilat duhet edhe të vendoset dhe votohet në këtë kuvend. Pa dyshim që edhe në atë periudhë dhe sot e kemi kritiku qasjen, mënyrën e negocimit e kësaj marrëveshje, pra shpejtësinë ndoshta me cilën është arritë, dhe fatkeqësisht asnjëherë s'kemi arritur me kuptuar në atë kohë cilat kanë qenë pjesë propozimet të qeverisë së Republikës Kosovës në këtë marrëveshje. Dhe ka pasur shumë paqartësi dhe ajo që ka qenë më dhëmshmja fatkeqësisht ka qenë largimi pikës 10 ku është diskutuar për njëjë reciproke. E ndërsa në pjesën e parë të punimeve kuvendi i Kosovës ka miratuar një rezolutë e cila dënon gjenocidin në Srebrenicë. Kjo ka bërë që deputetet e listës serbe ta lëshojnë salën. Gjatë kohës e pyetjeve parlamentare, kryeministri Albin Kurti u pyet nga deputetet e opozitës rreth padis që kanë ngritur Kosova ndaj malit të zi, lidhur me pronat e saj atje.
Ministria e Drejtësisë së Kosovës ka paditur malin e zi, komunën Vedullës dhe kompaninë Sanfran Beach Properties, duke kërkuar kthimin e rreth 4555 metra katror pronë në shitetorën Rafailovic, e cila ka qenë dikur vend pushim për fëmijët. Në malin e zi janë se pak edhe 42 pronat Kosovës, përse nuk keni bërë padi edhe për pronat tjera, por vetëm për këtë pronën prej 455 metra katror në Rafailovic në Budë. Ministria e Drejtësisë, konkretisht Avokatura Shtetërore, në bazë të dokumentacionit që posedon, ka bërë padi për vërtetimin e pronësisë dhe kërkesën për masën e sigurisë për lirimin e pronës në gjykatën themelore në kotor të malit të zi. Krejt kjo për faktin se Ministria e Drejtësisë, mbi bazën e dokumentacioneve që i ka marrë nga arkiva e kotorit në Republikën e Malit të Zi, vërtetohet qartë pronësia e Republikës së Kosovës mbi atë pronë. Mbi bazën e këtyre dëshmive dhe provave tjera relevante, konsiderojmë që kjo pronë, pas përfundimit të shqyrtimit gjyqësor që ka filluar, t'i kthehet titullarit të saj e që në fakt është Republika jone Kosovës. Atë që qeveritë e kaluara nuk e kanë bërë për sa i përket krijimit të një regjistri apo regjistrimit të pronave në Malë të Zi dhe në shtetet tjera, Qeveria e Republikës Kosovës, konkretisht Ministria e Drejtësisë, ka filluar mbledhjen e të gjitha dokumentacioneve në shtetet të ndryshme, ku pas një verifikimi të tillë mbi pronësinë, do të krijojmë një regjistër për pronat tona në shtetet të ndryshme. Sot ka vdekur babai i shkryeparlamentarit Kadri Veseli. Kreret shtetëror dhe lideret e subjekteve politike kanë ngushëlluar familjen Veseli. Ndërkohë kryetari i Kuvendit të Kosovës Glau Konjuca në hapje të seancës plenare ngushëlloi familjen e Fazli Veselit në emër të deputetëve. Në muajin maj të këtij viti Veseli ishte liruar nga Haga për të vizituar baban e tij, i cili ndodhej në spital në gjendje të rëndë shëndetësore. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se nga sot mund të vaksinohen dhe të caktojnë termine përmes platformës e-Kosova edhe kategoria e qytetarëve të moshës mbi 40 vjeç. Ministria gjithashtu bën të ditur se të gjithë ata qytetarë të cilët kanë aplikuar për marrje të vaksinës nga data 29 mars deri në datën 15 qershor dhe nuk janë kontaktuar, mund të ricaktojnë terminin për vaksinim në platformën e-Kosova përmes llogarive të krijuara më parë. Ndërsa rreth vaksinave ka folur në kuvend ministri i Shëndetësisë Arben Vitia. T'ju kujtoj, Kosova është i vetmi vend në rajon i cili ekskluzivisht ka në stoqet e veta vaksina të aprovuara nga EMA edhe FDA. Nga gjitha vaksinimet që tash janë mbi 230.000 në Republikën e Kosovës nga vaksinat e prodhuesve të ndryshëm, akoma nuk kemi asnjë efekt anësor serioz nga të gjithë të vaksinuarit. Dhe tani që varianti Delta i virusit është i pranishëm edhe në Kosovë, dhe rreziku i shfaqjes një vale të re është i pranishëm, ishte dashur që pa dallime politike, pavarësisht dallimeve që i kemi, në këtë çësje të kemi një qëndrim të përbashkët dhe të jemi të bashkuar që sa më shpejt dhe në mënyrë sa më efikase të vaksinohen të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës. E lidhur me procesin e vaksinimit, kryetari i Federatës së Sindikatës së Shëndetësisë në Kosovë, Bleri Msyla, ka thënë se vonesa e institucioneve për vaksinim ka shtuar prezencën e variantit të ri të virusit COVID-19 i quajtur Delta. Tutje Msyla paralajmëroi valën e 4 të koronavirusit, pasi sipas tij shumë shtete po alarmojnë për një val të re. Po në fakt neve kemi paralajmëruar para një kohë bukur të mirë në kohën kur kemi insistuar që këtë vaksinim masiv, sepse vit pritet variant i ri. Për fat keq ju e keni pa neglijencën nga politika që cila ndodh, dhe tashmë varianti i ri është edhe tek ne prezant, dhe tashmë pritet edhe shtimi i numrit, duke pas parasysh që edhe vera në mëson lëvizjen e lirë qytetarëve, jo vinë, jo shkojmë na jashtë. Jo në pushime, andaj pritet. E qytetarët e komunës së Prishtinës nga sot mund të furnizohen me insulin. Furnizimi do të bëhet vetëm në barnatorën kryesore të qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Prishtinë.
Tutje në njoftimin për medje thuhet se Prishtina është ndër komunat e para që ka arritur furnizimin me insulin për banorët e saj, ndërsa sasia e siguruar pritet të mbulojë nevojat për 5 muaj të ardhshëm. E para lajmeve nga bota, ju sjellim edhe një informacion. Në mëngjesin e sotëm është ndarë nga jeta profesori universitar i ekonomis, Dr. Rifat Halili. Indjeri është autori shumë punimeve shkencore dhe librave të natyres ekonomike. A i po ashtu ishte ligjërues i lëndëve të mikro dhe makro ekonomis. Pas me këto informacione nga bota, ne po e përmbyllim këtë edicion të lajmeve. Për këto dhe informacionet më të reja, do takohemi në edicion e zgjeruar të orës 15:00. Mirupafshim.